Mirëmbrëma të gjithëve, shihemi së bashku në Klinika 24, siç do të shtun flasim për shëndetin. Ka kënaqësi jam me doktoresh Brunilda Zllami, mjeke neurologe, mirë se erdhën në studio. Mirë se u gjeta. Pas një kohe shumë të gjatë. Pas një pandemie. Në bisedën paraprake, duke diskutuar që janë problematikat të momentit, që duhet të di qytetarët apo popullata më shumë, sepse ne këtu japim informacion dhe këshilla, më thej që gjithmonë mbeten problem dhimbjet e kokës dhe nuk ka besoj njëri që mos tjetë prekur, nuk do them një herë, po në sasi të konsiderushme nga dhimbja e kokës. Është e vërtet, dhimbjet e kokës kanë qenë dhe do mbeten, gjithmonë një problematik që do na shoqëroj neve si mjek edhe pacientët tanë në këto bashkullëthim që kemi për të diagnostikuar dhe trajtuar patologjitë e tyre, është vërtet që dhimbjet e kokës mund të prekin çdo mosh. Mund të kenë një miriad etiologjish, disa për cilave janë shumë të rëndësishme. Mund të kenë një impakt të rëndësishëm në jetën familjare, në jetën personale, në punë, në vijushmëri, dhe është e rëndësishme, jo vetëm t'i njohim, por edhe t'i artikulojmë ato si shduhet, por dhe të dim kur këto simptomatika janë të rëndësishme për t'u drejtuar te mjeku si në sistemet ambulatore, po ashtu spitalore, por në disa raste dhe në urgjenca, sepse disa nga etiologjit, pra shkaqet e dhimbjeve të kokës, ndonë se të ralla mund të jenë të jetë kërcënuese. Kështu që dhimbja e kokës mund të na shfaqet që në vogoli e mund të jetë ndoshta dhe simptoma e fundit në ditët tona të jetës, por është e rëndësishme që të mos themi thjesht prehjen është thjesht dhimbje koke. Ndonjëherë është thjesht dhimbje koke e nxitur nga një natë pa gjumë, nga një pije e tepërt, nga lodhja, nga stresi, por ndonjëherë bëhet kronike dhe na ndikon në çdo hap të jetës tonë, e ndonjëherë ka simptoma të cilat duhen konsideruar si simptoma, do me thënë, të një lajmërimi imediat për të paraqitur në urgjencat më të afërta. Mund të një urgjencë, një urgjencë mjekësore. Dhe nisur nga fjalia, dim të shprehim, se themi na dëm koka, po nuk dim ta shprehim. Ju si mjek, pa tjetër që pyesni më shumë, jeni më konkret për të ditur është pulsuese, është typse, është në cilën pjesë të kokës. Ne si qytetarë në base nuk dim të artikulojmë si që duhet. Ndjekim disa vox pope të dim të dëgjojmë që thonë qytetarët në lidhje me dhimbjen e kokës edhe kthehemi tek biseda. Valla ne dhimbje kokën e kena pas prej me thonë drejtë, se edhe mosh apo të vetën, po mëre okim me këto gjona mu. Uj, pim vetëm, që të sajmë kokën, rau pim dhe në një aspirin. Po, kështu, paracetamol më shumë. Vetëm uj, pi gjithë ditën edhe në atë moment, pi 2-3 gota uj, në regull e. Pi paracetamol. Një aspirin, asë gjatë tjetër. Nuk kam dhimbje koke, po kam dhimbje të tjera kështu të eshtrave dhe paracetamol. Nga këto medikamente të tjera nuk kam përdorë me thënë drejtën, se 33.000 lek thot ai filan obena çfarë jep ai mjeku atje. Detrimisht, 2-3 nga do bishter para së moli. E shperino, po së të moli, këtë pi. Pim ato gjanët të duala, para së të moli, ato që janë ato për të qëtësu. Një para së moli dhe asë një që tjetër. Të këshon dhe mjeku se është, jemi një mosh me në pazit ashtë dhe s'ka që bërë asë një gjerë, asë një. Ja, ku jemi në studio, ajo që vihet re është meret pa diskutim që koka do dhëmbë, do më thënë, dhe nga dhimbja kokës do vuajnë të gjithë. Dhe të gjithë shpreshin, thoshin, ato që pim ditë shka dhe e marim për të mirë qënë që do kaloj. Dy gjëra vëre në praktikën e përditshme, shumica e njerëzve tentojnë të jape një shpjegim të tyre dhimbjeve të kokës. Dhe shpjegimi është kryesisht ai më i njohurin në bazë të aksesit në informacion, por edhe atyre që kanë dëgjuar nga të tjerët,
sepse shpeshherë simptomatikat tona ne i diskutojmë në familje, në shoqëri dhe arrim të bëjmë asociacione dhe të marrim ndoshta edhe mjekime të ngjashme apo trajtime të ngjashme pavarësisht se diferencat mund të jenë të rëndësishme. E dyta e punës, shumica tentojnë të vetë mjekohen në fazat e para dhe është e natyrshme kur ke një dhimbje të re të kokës që se ke pasur, do me thënë mund të marrësh një paracetamol dhe të qetësohesh dhe të ndjekësh këtë rutinë në dhimbjet në vazhdim. Por e rëndësishmja e të kuptuarit të dhimjes së kokës është që dhimjet e kokës diferencojnë mjaftueshëm nga njëra tjetra për të kuptuar jo vetëm nga mjekët, por në qoftë se ky informacion do ishte edhe i përqasur në popullat, atëherë ata do dinin domethënë se kur një dhimbje koke nuk duhet vetë trajtuar dhe kur një dhimbje koke ka disa karakteristika të rëndësishme të cilat duhet shërbejnë si një sinjal alarmi për tu konsultuar me mjekët specialist, qoftë mjekët e familjes, por më tepër me mjekët neurolog. Një nga fjalitë që dëgjoj ishte me moshën, do me thënë, a është një justifikim që me kalimin e viteve koka të dhe më shumë? Tani, dhimbja kokës si shtash mund të jetë që në fëmijëri. Dhe zakonisht dhimbjet e kokës të moshave të reja futen nën hijen e dhimbjeve që ne i quajmë parsore, primare të kokës. Dhe kështu dhimbjet e kokës marrin realisht dy ndarjet e tyre të mëdha, parsore dhe dytësore, ku shumica e dhimbjeve fatmirësisht janë parsore. Ne kur ju shpjegojmë pacientëve themi që dhimbjet parsore nuk ka një shkak të caktuar, realisht nuk ka një shkak të caktuar në kuadrin e dëmtimeve të evidentueshme, por të gjitha dhimbjet parsore dhe çdo gjë ka një shkak në mënyrën në të cilën shfaqet, evoluon, ndryshon gjyrimet e veta dhe ka dhe ato elementet në të cilët ne kuptojmë që kur një dhimbje parsore mund të zbehet nga elementet e vetë dhe të shfaqet një dhimbje tjetër. Kështu që ne i ndajmë pikrisht në këto dy forma dhe dhimbjet parsore të kokës, më e njohur është migrena, që në fakt është dhimbja e dytë parsore më e njohur. Dhimbja e parë është dhimbja e kokës tensive, jo nga hipertensione, do mund se shumica e marrin nga hipertensione, dhe janë edhe disa dhimbje, domethënë të tjera janë shumë në të vërtetë që futen në dhimjet që shoqërohen me disa simptoma autonomike. Kurse dhimjet dytësore marrin rëndësi shumë të madhe sepse kanë shkaqe të cilat mund të jenë potente në prognozën e pacientëve. Dhe mund të jenë dhimje që vijnë nga infeksionet, mund të jenë dhimje që vijnë nga tumoret, mund të jenë dhimje të cilat vijnë nga hipertensione, mund të jenë dhimje të cilat kompromentojnë struktura që kanë të bëjnë me sytë, me sinuset, me veshët, me qafën dhe vetë kokën. Pra çdo lloj dëmtimi në këto struktura mund të gjeneroj një dhimje koke. Dhe ajo që do doja të njifnin, a është e rëndësishme, pra a shfaqet dhimbja e kokës në një moshë të vjetër. Ne e konsiderojmë si një shenjë shumë të rëndësishme kur dhimbja e kokës shfaqet në një moshë të vjetër, për faktin se në mosha të tilla ka dhe sëmundje të cilat predispozojnë për dëmtime të trurit. Plus ka edhe shumë medikamente të cilat përdoren, siç mund të jenë holluesit e gjakut, të cilat predispozojnë, domethënë, dhe për shfaqjen e dëmtimeve cerebrale, do me thënë si shumë tjetë hemorragjit cerebrale, që janë shumë të rëndësishme. Në moshat të caktuara, pacientët mund të kenë probleme me balancën, të rëzohen. Në moshat caktuara, mund të kenë probleme me konsumimin të të rinjë të drogave, alkoolit, por edhe të të vjetre që kanë konsumuar për një kohë të gjatë. Do me thënë, në të gjithë këto element, kur një dhimbje koke shfaqet në një moshë të vonë, ne e konsiderojmë shumë të rëndësishme jo vetëm për ta vlerësuar në komponentët me të cilët shfaqet dhe perceptohet dhimbja e kokës, por edhe në diagnostikat të cilat përjashtojnë, do me thënë, dëmtimet që mund të kenë gjeneruar këtë dhimbje koke. Dhe është e rëndësishme të kuptohet që dhimbja e kokës konsiderohet si sëmundje, kur flasim për dhimbjet e kokës parsore,
por mund të jetë edhe simptom e sëmundjeve të tjera. Pas kësaj fshihet diçka tjetër. Dhe popullatat që duhet të kenë një përqasje shumë delikate ndaj këtyre janë, si shtash, moshat e vjetra, janë gra shtatzëna, problematikat e lidhura me shtatzënin, lindjen dhe periudhën postpartum, janë të rëndësishme për disa diagnoze që nuk janë të shpeshta, por mund të jenë jetë kërcënuese për nënat e reja, janë të sëmurë që vuajnë nga kanceri, apo nga sëmundjet e tjera imunodepresive, janë pacientët që konsumojnë droga, alkohol, medikamente, qoftë ata që hollojnë gjakun, qoftë ato që trashin gjakun. Lidhura të themi me këtë hipertensioni dhe sëmundjet e kardiovaskulare? Jo vetëm për këtë, por edhe për dëmtimin dhe predispozitat për mpiksje apo hemoragji që kanë në... Ullim të gjakut apo mpiksje të gjakut? Pikrisht, janë traumat, shumë e rëndësishme të kuptohet, sidomos të moshat e vjetra, koncepti i traumës. Jo gjithmonë, do me thënë, duhet të dëmtohet pjesa e jashme të çajet, apo të çajet të kafka që trurit të dëmtohet. Trur është një diçka e brisht e but, e mbështjellur për të mbrojtur nga një kafk e fort, për ndonjëherë nuk ka dëmtime të dukshme ose te të rëndësishme në pjesën e jashme, për truri nga traumat mund të dëmtohet dhe simptomat mund të jenë që në fillim pas traumos, qoftë me humbje vetdije, të përzira, të vjella, konfuzion, por në disa raste mund të ndodhin edhe orë dhe ditë pas ndodhjes së traumës. Dhe sidomos te të vjetrit, ndryshimi i paternit të sjellurit, të folurit, dhimbjet e kokës, do me thënë që mund të shfaqen në këto periudha, duhet të meren seriozisht sepse aproqe terapeutik mund të jetë deri dhe në kirurgikal. Gjithashtu është e rëndësishme kur dhimbja kokës shfaqet me temperaturë. Virozat në përgjithësi janë të shoqëruara me anë të sindromit inflamator dhe temperaturës me dhimbje koke. Por, ndonjëherë kemi dhe diagnoza të mëdha, siç është encefaliti, meningiti, të cilat do me thënë si në fëmijë dhe të rriturit, është një sistem alarmi kur një dhimbje koke shfaqet me temperaturë. Dhe gjithashtu është e rëndësishme kur ka shenja neurologjike, sepse këto flasin për implikimin e vetrurin, çrregullimet të shikimit, mpirje, rëndime të anësive, çrregullime të ekuilibrit, çrregullime të folurit, të dëgjimit. Pra, kur këto simptoma i percepton edhe vet pacienti, aq më tepër kur evidentohen edhe në ekzaminimin neurologjik, edhe në mënyrën se si ka filluar historia e sëmundjes, se janë mjekësia gjithmonë është si një puzzle, pra mblidhen disa gjëra për të arritur në një diagnozë. Shumë të dhëna për të patur një diagnozë. Dhe prandaj është i rëndësishëm, do me thënë artikulimi, koha, ndodhia, se si pacientit ta paraqet ty, është shumë e rëndësishme pastaj që të kenë aproqet e protokolleve diagnostike, do me thënë që duket sikur një pjesë janë më shumë gratë që vuajnë nga dhimbja e kokës, mbas edhe për vetë natyrën fiziologjike, për ciklin menstrual, për ato të themi migrenë hormonale, nëse jam e saktë në termë. Je saktë, sepse disa nga dhimbjet e kokës primare janë të varura edhe nga sistemet hormonale. Dhe gratë janë më të prirura për të vuajtur, kjo edhe në bazë të këtyre, edhe në bazë të çrregullimeve që mund të kenë edhe të anës emocionale, sepse shpesh herë ndodh që dhimbjet e kokës krijojnë një impakt të rëndësishëm edhe në emocionin, edhe në gjumin, edhe në mënyrën se si ndërveprojmë ne me të tjerët. Pra, janë një barrierë mjaft e fortë e cila duhet kaluar për të funksionuar në përditshmëri. E me gjitha to, unë duhet të them një gjë në lidhje me gjinin ton, që shpesher shof një loj nënversime, përsa i përket simptomatikave të përshkruara nga femrat. Pse? Sepse një femër është gjithmonë o në periudhën e rinis, o në cikl, o paraciklit, o në menopaus, pra këto janë vërtet gjëra fiziologike, por kjo jo domosdoshmërisht i bën ato të prirura për t'u ankuar
janë vetë këto sëmundje që shfaqen më tipikisht tek femrat dhe rëndohen në këto periudha. Kështu që shpesher ndodhe dhe ajo të gjitha gratë vuajnë nga dhimjet e kokës. Nuk vuajnë të gjitha gratë nga dhimjet e kokës dhe dhimjet e kokës të gratë në periudha të ndryshme marrin dhe konotacione të cilat janë të rëndësishme sepse shtohen faktor të riskut që mund të gjenerojnë një dhimje koke dytësore. Kështu që edhe për sa i përket vlerësimit diagnostikës, shpesher gratë, për shembull, janë shumë të zona me fëmijët, me shtëpinë, me çdo gjë dhe nuk i kushtojnë vëmendje, pra janë të fundit që mendojnë për veten dhe nuk i kushtojnë vëmendje vajtjes tek mjeku. Po kështu dhe neglizhojnë. Nuk neglizhojnë, nuk mund ta quaj thjesht neglizhim. Është jeta e atill që vë pengesa, sepse duhet të kuptojmë një gjë, mjekësia nuk është gjithmonë e lirë. Pra, për të shkuar tek mjeku, për të marrë medikamente, për të kryer ekzaminime, këto ka një impakt edhe në jetën familjare dhe në ekonominë familjare. Plus dhimbjet e kokës, qoftë edhe në punën e përditshme, pra një person që vuan nga një dhimje për shumë migrenoze e kokës, që konsiderohet ndër dhimjet invalidizuese të kokës, është më pak i mundur, do me thënë që të gjeneroj të ardhura më të mëdha, sepse gjithmonë do përballet me ditët e dhimjes, me ditët e pushimit që do marrë, dhe është më pak i pëlqyeshëm se vuan gjithmonë nga dhimje e kokës. Edhe e njëjta gjë ndodhet edhe në familje. Pra, në qoftë se gruaja vuan nga dhimbja e kokës, unë shoh një përqasje më të pakët të sistemit familjar që këtë pjesë ta zgjidh deri diku. Pra, vinë gjithmonë pasi kanë ushtruar një polifarmaci, pra kanë marrë çdo medikament të njohur në farmaci ose ato që kanë dëgjuar, me dhimbje koke të cilat janë kronicizuar dhe shpesher këto abuzime përkejsojnë dhimjet e kokës, sepse dhimja e tretë e kokës më e njohur është dhimja e kokës nga mbi përdorimi i medikamenteve të fazës akute. Kështu që është e rëndësishme që nuk vuajnë, se fjala vuajtje e shpjegon pikrisht kronicitetin e dhimjes së kokës. Nuk vuajnë të gjithë nga dhimja e kokës. Ata që vuajnë shpesh nga dhimbja e kokës, ata që kanë intensitet të lartë të dhimbjes, ata që detyron të marrin medikamente, ata që shohin që dhimbja e kokës po krijon një impakt në jetën personale, familjare, të punës, sociale, atë nuk duhet të vetmjekohen. Sepse, vërtet mund të sigurojnë ato qetësinë e pjesëshme, por bëjnë që dhimbja e kokës të bëhet rebele dhe bëjnë që dhimbja e kokës do me thënë që të mos ketë pritshmërin edhe ndaj mjekime pastaj që janë profilaktike që mund të fillohen nga mjekot. Një nga ato llojet e dhimbjes së kokës që diskutuam bashk ishte dhe si të thuash fshehja e problemeve të tjera apo fshehja mbas kësaj dhimbje koke të një jete jo të qetë, do thuash në këtë periudhë apo në këtë kohë që jetojmë nuk ka më qetësi, por është si të thuash dhe një justifikim për të larguar apo për të treguar që vuajtjet e tjera reflektohen në këtë dhimbje koke. Ka vërtet dhimbje koke në këto raste? Ka dhimbje koke, ka dhimbje koke. Një nga komponentët e dhimbjes kokës tensive është edhe ana emocionale, do me thënë shumë e ndjeshme nga ana emocionale, me gjithë ato fizpatologjia sa e shumë më komplekse, do me thënë. Por, unë shof një gjë, asnjëherë një dhimbje koke nuk kronicizohet në mënyrë aq edhe me një frekuencë aq të shpesht, në qoftë se nuk do ishin këto problemet, do me thënë qoftë mbi përdorimit të medikamenteve, por qoftë edhe të problemeve sociale. Çfarë thonë? Probleme sociale mund të jenë
si varfëria ashtu dhe pasuria, mund të jetë mos lumturia në familje, mund të jenë çrregullimet e gjumit, mund të jenë çrregullimet të natyrës të patologjive të shëndetit mendor, qoftë ankthi, qoftë depresione. Pra, të gjitha këto ne i shohim pak nga pak dhe asnjëra prej tyre nuk zbulohet më një herë. Dhe nuk është gjithmonë që pacientët i fshehin, ndonjëherë nuk i din. Ndonjëherë nuk e din se gjenerimi i çdo gjëje, domethënë mund të ketë një trigger të fuqishëm pikërisht nga këto problematika. Rrallë ndodh që dhimbja e kokës përdoret si justifikim në një pacient që vuan për dhimbje koke për të eliminuar ndonjë takim, ndonjë punë, ndonjë tjetër, domethënë pavarësisht se shoh domethënë që në kinematografi apo në libra është shumë enfatizuar që dhimbja e kokës përdoret për justifikim. Si justifikim. Më dhëm koka sot. Realisht, pacientët që vuajnë nga dhimbja e kokës, vuajnë nga dhimbja e kokës. Dhe ajo që është e rëndësishme të mësohet, mjekimet nuk ndreqin gjithçka. Është e rëndësishme që pikërisht të njihet dhimbja e kokës, të artikulohet dhimbja e kokës. Dhimbjet e kokës nga strukturat në të cilat gjenerojnë, në mënyrën se si përçohen në strukturat qendrore. Në kohë gjatë mbas kanë një mekanizëm të ndryshëm edhe në ekspresivitetin e simptomatikës. Dhe është e rëndësishme të mësojnë të jetojnë me të, të mos e urrejnë, ta duan armikun e tyre të vogël për ta njohur. Dhe në mënyrën se si e shprehin te mjeku, e bëjnë më të lehtë edhe diagnostikën, edhe punën e mjekut, por dhe ndjekjen e trajtimit. Pra duhet të dinë të thonë ku i dhëm koka. Si i dhëm koka. Pra, do një shpreha është më dhëm si gjithë të tjerve. Më dhëm me gjithë koka, në të vërtet nuk është e gjithë koka. Mënyra, kualiteti dhimbjes është mënyra se si perceptohet dhimbja. Dhe ka dhimbje që mund të perceptohen si rëndime, shtrëngime, pulsime. Pra, ekspresiviteti kësaj është i rëndësishëm se shumica e dhimbjeve kokës vijnë pikërisht në bazë të këtyre karakteristikave si diagnozë. Është e rëndësishme të shprehet kozgjatja e dhimbjes. Sa shpejt rritet dhimbja? A kanë vuajtur më përpara nga dhimbja? Dhe është e rëndësishme intensiteti. Intensiteti është forësia e dhimbjes dhe është mirë që pacientët të mësojnë me një shkallëzim i cili fillon nga 1 deri në 10 dhe me këto ndiqet edhe dhimbja e kokës në vazhdimësi me ditarët e dhimbjes. Pra ne mbajmë ditare për shumë gjëra. Por ditarët e dhimbjes kokës tek ata që vuajnë duhet jenë pjesë e formimit dhe e përditshmërisë së tyre. Sepse dëgjova edhe atë fjalën që duhet ta duam armikun edhe ta njohim, në fillim ta njohim dhe pastaj ta pranojmë. Është ta pranojmë, ta njohim dhe të bashkëtojmë në një mënyrë simbiotike ku asnjëra palë të mos dëmtohet shumë. Kështu që ditarët e dhimbjes për çdo pacient që vuan nga dhimbja e kokës mund ta bëjnë vetë në një fletore, ku të shënojnë orën kur ju fillon dhimbja, orën kur ju mbaron, të shënojnë ditët e ciklit, sepse do shikohet lidhja e dhimbjes me ciklit, të shënojnë intensitetin e dhimbjes, të shënojnë ato shenja që disa njerëz i kanë qoftë edhe orë ditë përpara fillimit të dhimbjes, po disa të tjerë i kanë disa minuta para fillimit të dhimbjes, siç janë aurat migrenoze, do shënojnë mënyrën si ju dhëm koka, vendin ku ju dhëm, përhapjen e dhimbjes. Sa kohë të themi? Ditaret kryesisht mbahen mujore ose disa mujore. Ne i mbajmë disa mujore kur fillojmë edhe terapit, por një pacient i cili vuan nga dhimbjet kronike duhet i mbaj çdo muaj dhe të identifikoj. Edhe ne që jemi mjek, po të na pyes është pa mbajtur këto shënime. Sa të ka dhëmbur koka këto muaj, ku e ke pasur, si e ke pasur, çfarë medikamentesh ke marr, si ka reaguar dhimbja kokës nga medikamentet, duhet ta mendojmë sepse në jetën e ngarkuar që kemi të gjithë, askush nuk e mban mend me saktësi se si ka ndodhur këto elemente. Ama këto elemente janë shumë të rëndësishme. Të rëndësishme sidomos tek ajo që ju e përmendën në fillim, sidomos në neurologji, anamneza apo ajo biseda ball për ball. Bëjmë pak publicitet. Mos u largoni, kemi akoma shumë për të thënë.
Jemi përsëri së bashku në këtë pjesë të dytë, vazhdojmë të jemi me doktoresh Brunilda Zlami, mjekë neurologe, ne folëm për gjatë gjithë pjesës së parë për dhimbjet e kokës, për shpeshtësinë e tyre në popullat, duke të sikur të gjithë vuajnë nga dhimbja e kokës dhe ju e specifikuat atë jo, mbas çdo dhimbje koke mund të fshihet diçka edhe e thjeshtë që kalon me diçka të vogël, me mjekim të vogël, por edhe mbasë mund të kemi problematika më të thella në të cilat duhen zbuluar dhe kërkuar. I përmendëm një nga një të thuash ato shkaktarët dhe rëndësishme është sipas bisedës të mos vetë mjekohemi. Të gjithë vrapoj marim një nga këto analgjezikët për të lehtësuar dhimbjen e kokës, por nëse kjo zgjat, nëse kemi intensive, nëse vëmre që prishet cilësia jonë e jetës, pa tjetër duhet kërkuar ndihmë. Ka qenë dikur si norm, doktoresha lidhja i gjithmonë dhimbja e kokës me një bërja e një ezheje. Ndërkohë mjekësia ka përparuar, koha ka përparuar, sa duket sikur mbase dhe kërkohen më shumë se ç'duhet, të themi analiza apo ekzaminime, konkretisht për dhimbjen e kokës, në atë plotësimin e atij puzzle-i që ju thatë që duhet i kemi të gjitha pjesët, cilat janë pikat më të rëndësishme përveç asaj bisedës që është e pashmangshme dhe domethënëse. Dy gjëra kam vënë re. Elektroencefalograma është e vetmja e njohur, sepse e njohin brezat paraardhës dhe e transmetojnë. Dhe shpeshherë shoh pacient që më thonë që kam bërë ezhen, siç e njeh popullata, dhe më ka dalë migrena në ezhe. Ezheja nuk është një diagnostik për të kapur cefalen migrenoze. Në shumicën e diagnostikës, përveç se në raste të ralla kur ka infarkt e migrenoze e tjerë, ekzaminimet, qoftë elektrike, qoftë imazherike, janë normale, pra nuk kapet në ezhe as në rezonancë migrena. Vetë migrena dhe dhimbjet parsore, si thash, varen pikrish nga këto karakteristika për të identifikuar si të tila. E me gjitha të, në disa raste, ne arrim, do me thënë, që të kërkojmë diagnostik për dy arsye. Diagnostika që kërkohet për analizat e gjakut dhe biokimike është kryesisht për të përjashtuar sëmundjet kryesisht të natyrave infektive, por edhe për të vlerësuar sistemin, sepse medikamentet vërtet pijen nga goja, po ka një sistem në të cilën kalojnë, në të cilën largohen nga organizmi, dhe këto sisteme mund të dëmtohen nga këto medikamente. Dhe jo vetëm që i kërkojmë, por në disa raste të disa profilaksive të caktuara që japim për dhimbjet e kokës, këto dhe i monitorojmë në kohën e trajtimit. E dyta e punës, si thash, ka disa grup simptomash dhe grup popullatash dhe faktor të riskut që bëjnë që ne të vazhdojmë diagnostikimet me ekzaminime të cilat janë bien kryesisht në hijen e ekzaminimeve radiologjike, siç mund të jetë skaneri, rezonanca, angioskaneri, në raste më të rëndësishme dhe angiografia, ekzaminime të cilat shërbejnë si diagnostike, ndonjëherë futen edhe në pjesët e trajtimit për patologji të caktuara. Nga tjetra anë, në moshat vjetra, ne mund të shikojmë sistemin e vaskulaturës, pra arteri që furnizojnë trurin me gjak, në moshat vjetra, por edhe në disa raste të moshave të reja, ne shikojmë edhe zëmrën, pra jo vetëm kur ka hipertension, si që është në moshat të vjetra, por dhe në raste kur dyshojmë që dëmtimet e trurit, të cilat dyshohen apo verifikohen, mund të kenë origjinuar nga patologji kardiake. Për të mos thënë se disa nga cefalet primare, siç është migrena, kanë një predispozitë më të shtuar dhe për infarktet të zëmrës edhe të trurit në mosha më të vjetra. Dhe diagnostik... Të gjitha këto bëhen vetëm me përshkrim nga mjeku? Këto bëhen me përshkrim nga mjeku dhe në bazë të karakteristikave dhe ekzaminimet radiologjike nuk janë të njëjta. Pra, në bazë të karakteristikave, mjeku kërkon
ato sekuencat apo ato ekzaminimin e kërkuar që i përputhen diagnozës që ai dyshon në bazë të gjithë informacioneve që ka mbledhur për të sëmuruar. Shpeshherë të vinë pacient në vizita që kanë bërë skanera, kanë bërë rezonanca, jo në protokollet e caktuara që kemi ne për dhimbjet e kokës, të paktën në bazë të dyshimeve tona klinike dhe ti përballesh me një ekzaminim të bërë i realizuar ndonjëherë jo dhe në mënyrën e duhur dhe teknikisht dhe në një pacient që ka marrë reze nga i ekzaminim, rezonanca nuk ka reze, po skaneri ka, dhe je në ato dyshimet sepse futen shumë element, pastaj je si burgosur për para këtyre për para këti rrugtimi që ka bërë pacienti për para se të vi të këty. Kështu që nuk është e çuditshme që mjeku, kur të dalon disa simptoma, jo vetëm neurologike, por dhe sëmundjeve që fola, por edhe disa manovra që mund të shtojnë pra një dhimbje që shtohet kur ngrihet në këmbë, apo që shtohet kur kollitet, apo një dhimbje pikërisht që shfaqet po themi në muajt e fundit të shtatzanisë dhe pas lindjes, do kërkoj ekzaminime, do kërkoj ekzaminime, po ekzaminimet do përshkruhen nga mjeku. Nga mjeku, mbasi dhe kjo jo vetëm për të ruajtur atë egoizmin e figurës së mjekut që merret me atë specialitet, por për të arritur pikërisht në diagnozën dhe për të mos fshehur, domethënë patologji që ndonjëherë janë të rralla. Po e rralla nuk do të thotë që nuk ekziston. Dhe ndonjëherë e rralla është kërcënuese. Kështu që unë mendoj që përqasja e parë mund të jetë edhe tek mjekët e familjes, por përsa i përket dhimbjeve të kokës, të cilat kanë simptoma të rëndësishme apo kanë arritur në fazën e tyre të kronicitetit, duhet domethënë në mjeku specialist, padyshim. Dhe nga gjithë kjo praktika juaj nga përditshmëria për shumë vite tashmë, s'po i numërojmë. Jo. Disa rekomandime që ti kemi parasysh të gjithë. Një e tham atë jo ai vetë mjekimi se ky medikament i ka bërë mirë këtij familjari apo asaj shoqe ta përdor dhe unë. Tjetër, Si që është mbajtja ditarve për dhimbjet kronike dhe identifikimi i simptomave. Pra, mund të mos i shprehin pulsim, thirrje, shtrëngim, por mund t'i krahasojnë me diçka aq sa i përket një urive kulturës të tyre personale. Dhe është mirë që vërtet ta ndiejnë ndimin e kokës në esencën e vetë për ta njohur. E dyta e punës në të gjithë këto raste. Pra, që nga fëmijët, se dhe fëmijët mund të vuajnë nga dhimbje koke, që nga fëmijët dhe deri tek moshat e thyra, kur kanë këto faktor që ne i konsiderojmë alarmi, që nga trauma, simptomat neurologjike, sëmundjet malinje, përdorimet të medikamenteve, drogave, periudat e veçanta në të cilat kalon njeriu, si që janë shtatzania dhe lindja, posturat e veçanta që nxisin ndimin e kokës, por qoftë edhe migrena, po marrim migrenën. Dikush që ka vuajtur nga një dhimbje koke, nuk do të thotë që në të ardhmen nuk do bëj një sëmundje që do i ndryshoj paternin e dhimbjes së kokës. Pra, duke njohur dhimbjen tënde, e kupton kur dhimbja e kokës ndryshon karakteristikat. Dhe ky është një sinjal për të shkuar tek mjeku. Gjithashtu, tek migrena që ne i konsiderojmë me aura. Aurat janë shenja që mund të vendosen disa minuta deri në një orë para dhimbjes së kokës. Dhe zgjasin pak minuta. Do me thënë. Në qovë se ato zjasin bi 60 minuta, pra mbi një orë, atër është e rëndësishme që të shkohet e mjeku se mund të jetë diçka tjetër ose një komplikacion i vetë migrenës. Ose dhimjet të kokës do me thënë që janë në pjesën e fytyrës. Shpesherë neuralgji trigeminale bëjnë gjithë rrugtimin e tyre tek stomatologët, tek orolët, do me thënë, por duhet njohur në mënyrën se si përhapet dhimbja në qarë territorës, pra janë territorët e nervit trigeminal, dhe edhe kjo kërkon një aproç neurologjik.
ose dhimjet e kokës cluster. Dhimjet e kokës cluster, do me thënë, shoqërohen me ëndjes kuqe të syrit, lotim, janë dhimje jashtëzakonisht të forta dhe shpeshherë marrin drejtime në okulistik, qoftë edhe specialitetet të tjera dhe vonon. Ose dhimjet e kokës po të rralla që mund të shfaqen, do me thënë, me imprenjimin e arterjes temporale, që ndonjëherë arteritit temporal, do me thënë, mund të shkaktoj dhe dëmtime të shikimit dhe duhet njohur dhe kapur sa më shpejt, sepse dhe kjo shfaqet në paternin e moshave mbi 50 vjeç, dhe është një dhimbje e rëndësishme për të kapur, për të diagnostikuar. Por, për të mos i njohur të gjithë këto element që i takojnë, do me thënë, konsulencës specifike mjek pacient, çdo gjë e cila konsiderohet e fort, pra një dhimbje e fort e menjëhershme, që mund të evidentoj diagnoza madhore, si që është hemoragjia suprarachnoidale, ose disekacioni arterive që furnizojnë trurin me gjak, ose tromboza venoza, ose vazospazma cerebrale, duhet të çojë në mënyrë imediate pacientin tek mjeku. Dhe çdo gjë tjetër që ndryshon nga përditshmëria, çdo simptom, një mpirje dorës, mund të jetë vërtet si thotë shumica popullatësh që e ke zonë keq, mund të jetë vërtet nga patologji reumatizmale, mund të shkojnë vërtet te kardiologu ose për herë të parë. Përdorimi i gjatit celularit, se i celularit, kompjuterit edhe shumë gjërave të tjera. Por mund të jetë dhe një simptom e rëndësishme neurologjike. Dhe duhet kenë parasysh që strukturat e afërta përcjellin dhimjen tek njëra tjetra, pra dhimjet e kokës përhapen në qafë dhe anasjellta, dhe i takon mjeku të identifikoj këto diferenca. Por rëndësishme është, kur ka simptoma të forta, të qëndrueshme, me intensitet të madh, që shoqëron me simptoma neurologjike, që shoqëron me temperaturë, në popullatat të cilat vuajnë nga sëmundje të rëndësishme, që marrin medikamente që predispozojnë për dëmtimin e trurit, atër është e rëndësishme të shkojnë tek mjeku. Dhe e dyta që do të thoja, shpeshherë sëmundjet, dhimjet e kokës mund të jenë të formave mikse, pra migrena me cefale intensive, me cefalen nga mbi mjekimi, pra mbi përdorimi medikamenteve, me gjithë këto problematikat edhe të anës së shëndetit mendor, dhe është e rëndësishme ndonjëherë edhe përqasja e shumë mjekve të cilët do bëjnë në mënyrë që pacientit të trajtohet për patologjit e tjera, së është e rëndësishme dhe regullimi gjumit, se dhimjet e kokës edhe të lënë pa gjumë, po pa gjumësia të shton dhimjen në kokës, është e rëndësishme, do me thënë, edhe regullimi i vetëm i ciklit të gjumit, por i ushqyërjes, por evitimi i disa ushqimeve, evitimi alkoolit, regullimi i ambientit ku punon dhe jeton njeriu, që të jetë i aerosur mirë, të mos ketë aromra, parfumra, të rënda. Pra janë të rëndësishëm të gjitha elementë, sepse rregullimi i këtyre elementëve, që nga shëndeti, do me thënë mendor, që nga ana emocionale, që nga gjumi, që nga ushqyrja dhe hidrimi, që nga evitimi pikrisht i këtyre nxitësve që ti evidenton duke mbajtur ditarin, pra di kush po ta nxit dhimbjen në kokës, bën të mundur që nevoja për të përdorë medikamente reduktohet. Dhe terapitë që ne fillojmë, që i quajmë terapi të përditshme, pra profilaksit, kanë mundësi të veprojnë më mirë dhe t'i përdorim për një kohë më të shkurtër. Falenderoj shumë që ishe këtu. Shumë faleminderit dhe juve. Besoj se kemi dhënë disa rekomandime dhe disa këshilla të vogla për të ulur, të themi, këtë përdorimin e medikamenteve, por edhe për të qenë më mirë, sepse duam s'duam të gjithëve do na dhëmbë koka. Një herë ose shumë. Falenderoj. Erdi fundi emisionit për sot, ju kujtoj ritransmetimi sot në orën 24, ditën e diel në orën 12:45, në ndoshim javës tjetër.